Doncë të hënë zyrtarisht pritet të nis procesi me Simon në të gjitha shkollat e komunës. Kjo do të dihet nesër kur pritet që Ministria Arsimit të dhënë me një çndrim pas konsultimeve që do të bëj me Dretorinë Komunale Arsimit dhe institucionet shëndetësore. Dhe këtë rasë shtënse në komunën e Ferizait janë bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme, ose ky proces pritet të nis pa probleme. Drejtori Dretorisë Arsimit Afrim Llabioni ka thënë se vetëm në dy shkolla populohen Në këtyre përgatitjeve, nisi kom... Në komune e Ferizajt, jemi të pregaditu për të filluar ashtu si që është para por me 18 janar, por vendimi me sigurisë do të merë dhe gjatë, gjatë këtyre 2-3 detve sa në kanë betur dhere me 18 janar, dhe nesër ne do të kemi një takim me Ministrin Arsimit, ku me sigurisë do të diskutohet dhe pregaditit që janë duke o bërë, dhe si do të bët qasja apo mundësia për të filluar me 18 janar. Në fakt, në komune e Ferizajt kemi bërë pregaditit e duara edhe për gjizetorin e kaluar, por edhe për këtë gjizetar. A e mira ësht gjatë kësaj periudhe nuk kemi pasur ndonjë ankesë nga drejtorët e shkollave, pos një apo dy shkolla të cilat kanë shprehur pak e, në fakt shqetësim lidhur me ngrojen qendrore, por që është duke punuar dhe po besojmë se do të sanohen ato probleme dhe nuk do të kemi të lëshë. Kurse sa i përket tani më edhe të infektuarve, kemi një qo, kemi një e, situatë më të mirë sepse nuk kemi raste që janë lajmëruar gjatë kësaj periudhe që ka pasur të infektuar nga msimëllancit, nga nxënësit, por edhe nga personeli tjetër dhe po besojmë që në këtë kohë ne do të jemi të përgatitur që më 18 janar të fillojmë ashtu siç është para parë. ndryshe, ajo që vlen të theksohet është se gjatë ditës së sotme ne do ta marrim edhe një donacion nga unicef dhe usaid ku do të furnizohen shkollat me pajisje të dezinfektuar dezinfektimit, pastaj me mjetë e higjenikët të tjera, dhe gjitha këto uh, pajisjet të cilat neve do të navin gjatë kësoj periud, në fakt që do të navin sot, ne do të i gjatë këtyre 2 apo 3 dëtve që i kemi në dispozicion, dhe kështu që me 18 janar do të e hanën e ashme të gjitha shkollat do jen të jenë të gatshme për të filluar procesin mësimor për këtë gjithetar të dy të viti shkollor 2020-2021. Të gjitha aspektet që lidhë me procesin mësimor për shirë e mesimit do e koordinohen me institucionet shëndetsore kanë thënë në dretorinë e arsimit. Në do të kemi një të kemi Ministrën e Arsimin dhe një nga pikat të cilat të diskutuat është edhe fillimi apo pregaditit për uh, fillimin e gjyzetorit të dytë të vitit shkollor. Në fakt, me sigurisa të do të kemi do të marrë edhe informacionet të reja, lidhur edhe me bashpunimin apo uh, takimet që kanë pasur uh, me institucionës shëndetsore, gjithësish me Institutin Komtar të Shëndetit Publik, por edhe me Ministrinë e Shëndetsis. Në varsish nga ato informata që do të marrë, ne do t'i i plasojmë edhe të kjusi media, por edhe të k në nëzënësit dhe prendrit, një që të dim sakë se si do të filloj, a do të filloj me 18 janar, apo nuk do të filloj. Në fakt, pra, të gjitha të informacion që do t'i marrëm ne, nga dita e nesme, do t'i informojmë të gjitha të të, të cilët janë të përfshirë në procesin e fillimit të vitit të një shkollor. Procesi me Simon në komunën e Ferizaj do të zhvillohet si në gjysmë vjetorin e parë, mësohet se nuk do të kënë ndryshime në këtë aspekt. Do të tjetë e njëta, si që kemi vepruar edhe në gjithëtorin e dytë, nuk do të nuk ka një kurfar në ndryshimi, apo ndë kemi kurfar lejmërimi, apo informatës e do të ketë një ndryshim në këtë kodër, do të do të vazhdojmë ashtu si që kemi filluar, ku kemi pasë një plan master, apo një master plan, ku shkollat kanë funksionuar në bostë të tre skenarëve të mëndshme. Fatë mirësisht, në komunën e Ferizajt, kanë byllu të gjitha shkollat me skenarin A, preashtimisht, bëjnë shkollat e mes me të lorta, të cilat kanë pë Kosovarit C, ku ju e dini sakt se si është vepruar gjithë kësaj periudhe, dhe po besojmë që ne do të vazhdojmë kështu, dhash Zoti që të kthehemi të gjithë, por e, indikacionet nuk janë se do të mund të bëhet ndonjë ndryshim i shpejtë në këtë drejtë. Si do qëtetë, këj proces është ndikuar nga gjendja me pandemi në vendin tonë. Si që ditë, periuda e pare viti shkollor ka njësër me dy avonis dhe ka përfunduar një avë me heret. është në interes të nëzënsve që këj proces të njësë me ko, nëndë humbjet e orve, mëse shumë ti i prekin ata.